Leonard Bashaliu e nxori pistoletën lehtësisht nga brezi dhe vrau në vend Ulber Gjahysën në një lokal në Peqin. Të tjera vrasje bëhen po kaq lehtësisht. 9 nga 10 krime në vendin ton realizohen me armë zjarri, e cila i përket vitit të mbrapsht 1997. Shifrat e ngjarjeve kriminale në 5 mujorin e parë të vitit janë të frikshme. Armë, municione dhe eksploziv të grabitura nga depot gjatë razirave të vitit 1997 ndodhen në duart e popullsisë civile, sidomos të grupeve kriminale dhe personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Një amnisti për armbajtjen pa leje për të nxitur shqiptarët të dorëzojnë vullnetarisht armët dhe municionet pa ngarkuar me përgjegjësi penale u propozua nga deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia në Komisionin e Sigurisë Kombëtare në nëntor të vitit 2020, por nga kjo kohë asgjë nuk ka ndodhur, edhe pse policia e shtetit thot për një strategji të përpiluar në letër. 7 muaj më pas Qefalia këmbgul përsëri. Do jetë në interes, kuptohet, kur merret mas për një amnisti, nuk është se kërkohet një numër i thjesht votash në kuvend, kërkohet një numër më i madh sa ç'është vetë majoranca. Kështu që besoj do mbetet si një kërkesë që mund të vijë edhe në legjislaturën tjetër. Amnistia e fundit ishte 4 mujore në vitin 2017, ku mblodhen 1604 armë zjarri të llojeve të ndryshme dhe me mira municione. Ka qenë një ide që është hedhur në komision, nuk është që ka pasur një draft të përgatitur nga qeveria, ka qenë një ide që është diskutuar në komision, nisur nga informacionet që disponohen që ende ka në duart e popullatës shumë armë të asaj ngjarjeve të hershme të 97-s. Ka pasur amnisti dhe më përpara, por gjë e cila nuk është konkretizuar, nuk është se ka kaluar në zero numri armëve. Aktualisht në duart e shqiptarve janë 325.000 armë zjarri në mënyrë të paligjshme. Në vitin 1997 janë grabitur afro 550.000 armë, shumë më tepër municione dhe 16 milion eksploziv. Në periudhën mars-qershor të 97-s u grumbulluan 223.000 armë. Ajo çfarë policia ka konstatuar lidhet me vullnetin e qytetarëve për dorëzimin e armëve, por kanë frikë nga penalizimi. Aktualisht çdo person me armë pa leje dënohet nga gjob deri në 2 vite burg.